Efi, për para pakosh doli një lajmë që ti kisha shumë qef që të prezentoje për pufen. Apo jo? Qëfar ndodhi? Qëfar ndodhi? Unë, në fakt, nëse është për të vendosur nga alternativat që unë kam, për pufen do më pëlqente shumë duke qenë sa unë kam dal nga i format. Ajo qëfar ndodhi është, ja, së për prezentoj. Po, po, ato, okej. Kjo është pak më e sigur, po. Unë e di që se prezenton ti, sepse ti e këtu me ne. Dhe ajo është një tjetër studio. Por, a do të pëlqente ty që ta prezentoja? A ishte në atë... A di që do më pëlqente mua? A, fëtu e tro, që do të pëlqente? Përveç me e. E, dëgjo këtu ti. Le të ndalemi pak këtu. Po, duhet të ndalemi. Të ndalemi pak këtu para se të vazhdojnë se qa më pëlqen mua. Se jo më kote për atë këtë batut. Po, shumë mirë bëre, sepse këto ko e ka në marrë vesh njerëzi që jemi bashkë. Po, pra, si ka më qirë. Lartë e poshtë i tonë, Romeo, si tonë për shumë, me atë e fin ti. Bravo, bravo, dhe kurse Evi ti do në ure, po ti ma të Romeo në qëne. Po, mua si do mos të më thonë, të që sa për atë, me atë Romeo në qëne. Një dhe, a bëjt e këshu, se s'më duan e zemra? Jo. Të duan, dhe shaka. Nuk më duan, vërte, kështu të kam thëmë, që doa të djalin, a ishë frytëzu se këshu gjirasht, po. 100%, të anë komendë, pa e dhe. E dhe. Dëgjo, bëjt e qartë tu për atë gjithve që ti se ke shansin. Bëjt e qartë që s'ke punë me mua, bëjt e qartë atë gjithve. Jo, jo, po pa tjetër se e dini ju, po unë me këtës dima zjore. Po, fix, edhe unë tani e kam marvesh, nuk kam shumë ko. Po, vra, të ndalim pak të kë jeta jetë personale. A je në një mardonje dëshurore, mi që se? E si koni më njërës, është e lidhur më. Po, është e lidhur vajzëm. Po, pra, po problemi që ndrosë dhe kur unë them jam e lidhur, me ndojë se jam e ty, që këshu... Jo, jo, si arin për të gjithë dasamirësit që i quaj unë, nuk kemi bashkë, apo ja. Edhe ti e lidhur me kë? Përse nuk e... Dhe gjë, një gjë që unë e kam... Timen personale, nuk kam dëshirë të flasë, sepse jam e të vjetërën, nuk kupton të prishet tënë. Po kje, po është i vjetërën? Jo, more, jam e të vjetërën në mentalitet. Oke, ta që po thotë. Ligjo, po sa ko kemi të djallin? Po, flasim asë me emi, po të dhe publikët për të qikën të gjithën, po sa ko ke? A mirë, për gjithja e fundit. A më në thuaj sa ko ke tani, këmonë? Një vit. Një vit? Ke një vit? Oke, një vit edhe 200 vjet të tjeru bëqin edhe... Ne uronë që ju t'jeni bashkë. T'jeni të njeni të lumëtë. Të qëndrojmë pak të kë, me qështë të përfisim për dashurin, për qifte, të qëndrojmë të kjo pjesë, të kjo natyrë. A shkove dhe t'a shikoje këtë filmin në kuadrë të dashurisë? Më patë ju mos aty ishit. Jo, po fakti që ti nga ke partë me të keqenë. Jo, unë ju pash në Instagram. Në Instagram, nuk shkove të shkoja? Jo, prit se duat të ndalem këtu, prit në apen Instagram. Efi mom ka ishte nga Instagrami njerë, së të dimi. Po, e vërtetë. Po, se? Mos kemi kesh kuptime. Mos kemi kesh kuptime fare. Se? Në momenti që i pash të lajme, thash më është duke. Po, mirë më ti. Më është duke. More, Luizin e kuptoj pëse oqe, po mua që ne, nuk më thosht e do të Romeo, ose të unë si mu të zgjerë në mëngjes, e të shof, që më kanë heshur. E kuptoj, në një sitime... U lëndove shumë? Po pa tjetër se unë të kam shoshet, të kam motër. O vlajinti. O vlajinti. Okej, prinsë ndrojnë, besoj se ju do bëni pra follow në Instagram dhe ka atë i dyqim. Mirë, tani që u se arruam do të bëjnë. Po, tani do t'japi dhe like, Matja. Ndëgjo, këtë film në kuatë e dashurisë, pëse nuk shkove të qikoje? Nuk më shtuan. Po sepse... Ha? Sepse, nuk e di t'i pyesim. Oke, po a do doje dhe kishe luaj të kaj film? Kisha frikë se do shkëllqeja shumë aty edhe do ju merja shkëllqimin. Oke, a do doje... A do doje Efi që të ishe aktore të kaj film? A do doje t'luaj të kaj film? Jo, shushur zotit. Jo, shushur zotit. Oke, me kë ke qëmë vetja koma? Ke qëmë vetja me Luizi, me Olton? Po, pa tjene. Shiko, nuk është më qeshtë i qëmë vetje. Rrugët tona thjeshtu ndanë, se cili ka marrë drejtimin e vete dhe kash. Unë nuk kam as i loj emocioni kash i atyre njerëzve. As negativ, as pozitiv. Thjeshtë, as i loj emocioni. Oke. Që këshu
Asë si loj emocioni, je zero në emocioni kur përmëndën këto dy emra, po? Ti me këmë përmër mërdhënje tani me ata konkurentës që ishën atë në bikë. Ke flet me njerës që kanë qimë banorë atë? Ju me sa e patë, unë sështë e isha në njëri shumë i afrushëm, aty. Oke, po se më ty? Por kam me Jorin, me Ronaldon, me Mikelën. Kjarën, a e urove për të për stacionin? Edhe kështu, a ishte ftuar te kjo baby gender që ishte që bën ata apo? Se s'më pati unë, isha diku e fshehur aty nga brapa. Atë fest nuk e ka para askush, ti s'është lajme në portale kështu. Unë nuk e di nëse është e vërtet, nëse do e marr vesh që është e vërtet, do e uroj me gjithë zemër, është një gjë shumë e bukur dhe më bëhet shumë qefi për ta. Okej. Okej. Efi. A kje ndo një kritik për Olten si antare juristë të Dancing with the Stars? Ta një, zërë se nuk janë kamerat. Ti shikon Dancing, edhe shikon Jurin, edhe shikon Olten kur jep opinionet. Një mendim të thatë të ndi troqë. Të thatë? Po, thatë. Aty është Dancing with the Stars, që do të thotë kërcim, edhe Olta dhe kërcim dhe bashkë nuk është se kanë lidhje. Kë ishte mendimi imi parë që më kardu. Ok, a ka qimë në asambën, ka thënë, ka qimë... Po, unë pashka ka kërcyër, u e di unë ku ka qënë, por që... Ok, dakor, ok. Kjo është i mendim me gjithë zemrën time. Ok, një nga emra që mund të ishte pjesë e Dancing, ke qënë dhe ti. Po, pra, ku qështë arsua, pëse nuk shko vetë e Dancing? Se nuk ishte pjesë? Pikërisht kjo arsye. Kush? Olta? Jo, nuk është Olta konkretisht, janë... E mendova shumë gjatë, kisha shumë dëshirë që ti isha pjesë e Dancing, por mendova që janë shumë konkurent nga Big Brother-i dhe nuk doja të krijoj, sepse dashi pa dashi do krijoj po e njëjtë atmosferë, në një kujnë, në një... nuk e di... Ky lloj komunikimi dhe unë nuk do e doja ta përjetoja përsëri një ndjesi të tillë. Që kështu unë e kam lënë atë pjesë, nëse nuk do ishin këta konkurent, unë do isha në Dancing with the Stars. Okej. Okay. Por në këtë rast jo, nuk e kisha dëshirë. Okej. Thjesht që nga mërzit nga Olta dhe nga këta njerëzit. Okay. Jo, nuk jam e mërzitur. Jam mërzitur, thjesht i ke shumë ke fobi. Jo, si lloj fobi. Si për çfarë fobish ke ti? Unë sa fobiska? Pse t'ju a tregoj unë fobit e mirë? Oke, mirë, ne do t'dikin tani një video që tregojt fobia vërtet e fit. Kështu që ndiqen një publik dashi. Okej, kjo është fobia...